Mesazhi i vërtet i Kuranit. Kurani shpall drejtësinë e vërtetë, kështu që të gjithë ata që jetojnë në mbrojtjen e tij mund të arrijnë përsosurinë. Kurani i mbështet të gjithë njerëzit që luftojnë kundër shtypjes së dhunshme të çfarëdo lloji, përfshira të politike, ekonomike dhe kulturore, në çdo kohë dhe në çdo vend, duke i ndihmuar ata që të mposhtin despotizmin dhe tiraninë. Kurani i nxit njerëzit që t'i kuptojnë të rësisht të vërtetat e krijimit, duke marr dije nga çdo fenomen i ekzistencës, në mënyrë që të zhvillojë aftësitë e tyre mendore deri në majat e intelektit. Kurani i nxit njerëzit që të përmirësojnë shoqëritë e prishura dhe qeveritë tiranike, kurdo që është e nevojshme, në mënyrë që të rikthehen të drejta të shtypurve dhe të ndizet flaka e revolucionit dhe e reformës për ta çliruar njerëzimin nga despotizmi dhe e keqja. Kurani i cakton muslimanit si lajmëtar të paqes dhe të sigurisë në mbar botën, në mbështetje të qeverive të denja dhe fisnike, pa i te kaluar kufit e vën nga Zoti dhe pa shtypur apo pa ushtruar forcë ndaj askujt. Kurani i nxit të gjithë njerëzit që ta zbukurojnë jetën e të tjerëve, ta bëjnë atë më të mirë dhe t'i largohen egoizmit të çfarëdo lloj forme, apo për vetësimit të burimeve në dëm të drejtave të tjerëve. Kurani thotë se të mirat dhe burimet nuk duhet të përqendrohen në duart e një grupi të vetëm, por duhet të ndahen në mënyrë që të gjithë njerëzit të përparojnë, ashtu si që qarkullon gjaku në trup. Kurani i urdhëron njerëzit që të mos thonë gënjeshtra, të mos bëjnë pazare apo shkelje, për të ulur vlerën e të mirave gjatë tregtisë, që të mos betohen apo të përdorin gjuhë të pahishme, të mos dëmtojnë dhe të mos u aduan të keqen të tjerëve. Kurani do që të gjithë muslimanët të jenë të guximshëm, të fortë, luftëtar të patrembur dhe mbrojtës të kufive të vënë nga Kurani dhe Islami në dobi të gjithë njerëzve. Kurani e respekton njeriun dhe monoteizmin, ku ai është i lirë të jetojë në drejtësi, në liri dhe ku mund të zhvillojë të dyja dimensionet e tij thelbësore, si atë material, ashtu edhe atë shpirtëror. Kurani flet në emër të atyre, të cilët mbrojnë vlerat dhe parimet e larta, në mbështetje të zhvillimit tokësor dhe hyjnor të njerëzimit, dhe për ta do të ketë shpërblim të madh. Kurani na thot se çdo kush që vret një të pafajshëm, është sikur të ketë vrarë të gjithë njerëzimin.